ta ndryshoj politikë. Rëzibu është i politika mund të ndryshoj artistin, po. Pyetjeve do të shiroj në radhë parë që ju falenderoj nga zemra për të mikpritje leta them befasuse për mua dhe veçanërisht për gjitha ta që janë në këmë një falenderim i veçanë. Por, lejroni ta them dhe këtë që ndihem si mes Tiranës edhe këtu njësoj si Tiranë, shumica e grave rinë këmë, burat shumica rinë nuk. Sigurisht që jam shumë i prekur pozitivisht edhe nga qa u tha për librin. Nuk e dia i meriton librin gjitha do fjallë mire që u tanë. Me gjitha të, si autori ti, nuk u afshe që i mendoj që i meriton. Por, pa tjetër që ju jeni këtu krejt lirë, bërni çfarë do pyetje që ju intereson, dhe unë jam në dispozicion të i përgjigjem me aq sa di dhe mundem secilës nga pyetjet. Duke u kthyer tek pyetja e parë, shumë shkurtimisht do thosha që rrethanat historike në Shqipëri kanë qenë tilla që rrozimi i diktaturës komuniste dhe çelja e një epoke të re për Shqipërinë dhe për shqiptarët e gjeti vendin ashtu si dhe shumë vende të tjera të ish imperatorisë sovjetike pa një klasë politike të gatshme për ta udhëhequr ndryshimin dhe për ta materializuar ndryshimin. Dhe si kudo dhe në Shqipëri u përfshin në lëvizjen demokratike dhe në gjithë procesin transformus edhe shumë njerëz ndërcire dhe unë që vinin nga një rrugë që ishte rruga e artit dhe e kulturës. Disa arritën t'i shfëtojnë politikës, unë rezistova për një kohë relativisht gjatë, po në fund nuk i shfëtova dot. Besoj që rruga nga hyra në politikë në kanë ndihmuar posaçërisht për ta udhëhequr me sukses transformimin e Tiranës, por si që thash që në fillim, në fund do më duhet bëj bilancin se kush ka ndikuar më shumë tjetërën, arti politika në politika arti. Tash, prej publikut, po ju kësha lutë që pyetjet jenë sa më transparente, sa më të shkurtëra, duke u bazuar në kohën që kena.